Se ato që the ti, historia e vërtetë është një. S'ka nevojë mashtru. Mirë po me përgatit që ku të shkojnë para prokurorisë, para kamerave, para institucioneve, në vend të huj, nga kjo periudhë, me të vërtet me qenë ato që the ti, edhe të përgatitur, edhe mentalisht, edhe psikologjikisht. Do me thënë shumë e vërtet pajtona. A mundet më zhbo gjykata speciale? Jo, nuk ka gjasa më zhbo. Pse? Se e ka votu Kuvendi Kosovës. Pa mundet me zhbo Kuvendi Kosovës? Mundet. Po, qyre ka fillu proces. Ky është veç proces në mbarim. Mundet më zhbo edhe mua në lutë, dhe më thënë edhe vendimet që si shpall me dalë pa vleshme edhe gjykatës. Ta pyes po, po, mu më merr mendja, vendimi më i mirë, se tha a pritet. Mu më merr mendja edhe një dhënie e një argumenti shumë të fortë, edhe ndaj atyne që kanë votu, edhe ndaj institucioneve ndërkombëtare që Kosovën e kanë dënu. Kosova ju ka bu, Kosova që ka bu një padrejt e madhe, se qyre Sadri edhe i nderuar. Unë muna me shkru libra, mundet me shkru kë. E drejta është anën e Kosovës. E drejta është anën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. E drejta si do të përfundojë procesi? Mund me shkru histori, mund me fol sa të dojmë. Si mas juve, Bacana, si do të Mirë, po ky proces do të kryhet. E mira, triumfi më i madh është. Edhe pse njerëz janë dënu një farë fakti se po qëndrojnë në burg me vite të tëra. Mendimi im është që ky do të përfundojë shpejti, edhe do të dalin njerëz brenda këtij viti? Unë me të thënë drejtën, kom thonë pak ma herë në interviste ju, kom menduar, mirë po disa procese që kanë ndodhur, e kanë ngadalësu procese. Unë një prej tyre thëm, dhe të ma thot i nderuari me shumë respekt që nëse kom gabim, jem gjendje mi pranu, jem njerëz gabojmë, vetë fjala e iniciativa të fundit që ke Trandafilova që ke këtu, protestat e në atë formë e kanë pengue, e vështërsojnë e ngadalësojnë procesin. Po financimin e ka nalë SHBA-ja? Po jo, nuk e ka nalë se sa nëse di une pjesën dërmuse, do me thonë pjesën më të madhe të financave financohet nga Parlamenti Evropian, nga shtetet e Unionit Evropian, shumicë. Mirë po. E çka nëse janë nalë financimin, a ndërpritet? Mbyllet, do mbyllet shpejt, e jep aktin e fundit. E kanë, po, nuk ka proces A ka mundësi me ndodhë? Procesi ndërprehet vetëm nëse pala ndron jetë apo kupton. A ka mundësi me ndodhë kjo? Me përfundu mu ma mërmenje sa ma shpejt që me dalë pa faj shumë njerëz dhe më këthy në shpejt, mi këthy Kosovës, mi këthy familjes. Me që për shumë se edhe janë reduktu dhe shumë dëshmitarë, a do me thonë kjo që? Po, ka do me thonë që diçka ka lëviz, se ka disa dëshmitarë që kanë qenë listë, që a kom dëgju unë, pe njerëzve vetë okular, dëshmitarë që kanë pas thirrë, jo që disha unë me emra, me bi emra, se nuk po në institucion, mirë po vetë fjala që e kanë stopue, e kanë ndalue, marrin pyetje të gjithë dëshmitarëve, do të thotë që do ta guti procesin. Dëshmitar thash mbrojtës e ke fjalën apo dëshmitar kundër? Jo, mbrojtjes e kam fjalën. Po dëshmitar mbrojtës ata kanë kërku vetë mbrojtje, mbrojtje ka kërku. Në qoftë se kërkon mbrojtje, në qoftë se i ndalon, në qoftë se i ndalon prokuroria. Janë në dëm të janë në dëm të Pa shkoj me kam edhe një pyetje shumë interesante për fund. Nëse prokuroria i ka ndalu, janë në dëm të mbrojtjeve, në dëm të prerëve. Në qoftë se i kanë eliminu mbrojtja, atëherë sheh të arsyme që mu kry procesi ma shumë, ma shpejt mu kry, edhe do të janë, kam mendim që, kam mendim pozitiv që kanë mërëshu, është diçka tjetër. Asaj përket Trëndafilovës që ka qenë. Këto proteste që mi bëjnë shtu janë hajgare, po kuptan. Unë ta tregova që në kohën time kemi bo protest kundër rusëve. O, a di që më kanë thënë, edhe Zaueri, edhe ata generala, po thët, ju keni pas përkrahjen e krejt popullatës. 60.000 popullat e Rahovecit, 20.000 kanë qenë ditë e natë, 4 muj të sa ka fillu bora në prezent. Se ti shikon veç i UÇK-ja, si lepuj me helikoptere, ka një. Normal që ka kontekst. E, ti, tash, une po tregoj, bashkësia ndërkombëtare nuk vepron kundër popullatës civile kur i kërkon të drejtat e veta. Se për ndryshe ndaj ushtarit, ushtarakt, NATO, vallaj, të banë shtrin lesh, mi ka shtri ushtarët, që në konë pjafte, kanë kërsit, sa kim pas armë, i ka shtri për toke edhe më kanë thirë, hajde meri. Po, a do një të një pyetje interesante? Unë besoj shumë, po flitet që, dhe me thonë, një biznesmen i njohur, Halit Saita, që ka punu dhe ka vepru edhe në Rusi edhe në Spanjë, ka pas dalë një ku një rast, ka pas dalë e ka një video publike që ka dalë si dëshmitar kundra ish krerëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, konkretisht kundra ish president Hashim Thaçi. Por tash, së fundmi, po fliten që do dalin disa incizime dhe përgjime të reja, ku ai përballë avokatit të Hashim Thaçit, Alan Tigerit, e shpjegon edhe faktin se si Jack Smithi, Domethonë, gjykatësi Jack Smith, apo prokurori Jack Smith, e, e rekruton ato me, me, me dëshmu rrejshëm kundra ish presidentit Hashim Thaçi. Çka mendoni për këtë, për këtë rast? Që të them drejtën personin në fjalë nuk kam dëgjuar, po them ndoshta më ka ik. Me qenë Hagë edhe mos po. me dëgju për të. Per, sinqerisht po them, personalisht nuk kam dëgjuar, s'i kam përcjell gjitha, mirë po nëse kjo që e the, kjo alterna mundësia e dytë, nëse këto dokumentacione janë, janë incizime, janë prova, mbrojtja i ka paralajmëru po, gazetari Fitim Çeku e po, në, në po. Mbrojtja është profesionale, janë avokat shumë dëshmuar, besoj që kjo do shkon në favorin, se dësh, nëse dëshmon rrejshëm, nëse dëshmon me dokumentacion, me të dhana dëgjuara. Unë nuk po flas për vetës, veç çka kum lexu e poshtë jo, Facebook të Fitim Çekut. Atëherë, atëherë Çdo njeri e kupton që pra, dëshmitë të krejtve akuzuesi janë të rrejshme. Rrejshme, atëherë besoj që UÇK-ja nuk ka vra asnjë fëmijë 15 vjeçar. Fakt, qoftë se ka vra, ngome. A, a ke dëgjuar për këtë rast? S'ka dhunuar asnjë femër. Po e vërtetë. S'ka vrarë asnjë femër. E vërtetë, a ke dëgjuar për këtë Halit Saidaj? Po të tregoj, s'ka vra asnjë plak përmi 80 vjeçar, po. asnjëri që s'ka qenë në gjendje me na drejtu pushkën kundër neve. As dhunune nuk ka asnjë femër, nuk ka luftë më të pastër në botë se ça që ka bo UÇK-ja. Është luftë e shenjtë. A ke dëgju për për Halit Saidaj? Dhe nuk është me rëndësi, po unë po të tregoj. Po ja, po më intereson mu. Në qoftë se i kam thënë gjykatës tash, unë atëherë kam qenë për m'i mbrojt gjithë edhe ata që kanë qenë shpiuna, edhe ata që kanë qenë bashkëpunëtorë. Kam mendu që Ka pas arsye me ju tut Serbisë, na ka na ka llomit, na ka vra, na ka shkatru, na ka largu, po kishta pas gabu mas mas lufte që i kam mbrojt qaq shumë. Kom shku. A ke dëgju për këtë rast komandant? Për cilin rast? Për që të Jo, nuk ka fu, jo, pyetje përfundimtare. Nuk e kam lexu. Atëherë kjo është një janë dëshmia e tina e rrejshme, domethënë është argument shumë i fortë që janë njerëz, janë tentu me marrë informata të rrejshme, Dëshmi të rrejshme, dëshmia e rrejshme sanksionohet edhe me ligj për palën tjetër, edhe shkon ujë në mullirin e njerëzve që janë të akuzuar padrejt, në rrethana domethënë të pasqaruara edhe me dëshmitarë të rrejshëm, kështu që do të shkon në anën e njerëzve po. Hashim Thaçit edhe A din, për fundi kam... A din që akuza, sa kom dëgju tash, po, se jemi minutat e fundit, po. Akuzat e serbëve, serbëve të Kosovës, kundër UÇK-së, nuk ka 20-30. A 350 akuza shpijunave shqiptarë që ka, që ka bo të gatshme akuzat gjykata ushtarake e Serbisë, që ka bo UDB serbe, shpijunat kanë shku i kanë marrë të gatshme dhe i kanë dorëzu në emër për në emër të vetë i kanë dorëzu po. shqiptarët, shpijunat shqiptarë. I kam të fotografi për 20-30 akuza nuk janë po. serbe. Unë po, besoj që është temë shumë interesante, po jemi minutat e fundit, i kam dy dy. Një që tregon, një që ai, një që ka dalë që me dëshmu kundër tash, a 350 kur po, janë. Regjia nëse ka mundësi foton e parë. Po, nëse ka mundësi.